Efektivi operacionales të policisë të Tiranës 29 vjeçari Hamës Demushi nuk do të ishte zbuluar nëse nuk do të bënte një jetë luksi që do të binte në sytë të kolegëve të tij. Burime nga grupi hetimor kanë bërë me dije se ka qenë kjo arsye që ka shtyrë strukturat e shërbimit të kontrollit të brendshëm të kryeni një hetim ndaj 29 vjeçarit, i cili së fundi ishte punonjës i patrullës së përgjithshme të komisariatit 3, por që merret edhe me detyra specifike që kryente drejtoria e policisë së Tiranës. Ai njihej nga kolegët si një njerëz që shpenzonte shumë para dhe që kishte makina shumë të shtrenjta, të cilat i ndronte shpesh. Nuk dihet ende sa kohë kishte që Demushi kryente trafikun e drogës, por policia dhe prokuroria kanë të provuar këtë veprimtari të paktën për 6 muajt e fundit. Burime nga grupi hetimor kanë bërë me dije për Vision Plus, se të përfshirë në këtë trafik dyshohet të ketë të tjerë persona për të cilët po vijojnë hetimet. Ndërkohë ka nisur dhe një verifikimi të gjithë pasurisë së 29 vjeçarit dhe familjarëve të tij. Hamës Demushi u arrestua mbrëmjen e së premtes pas një hetimi të shërbimit të kontrollit të brendshëm të drejtorisë së policisë së Tiranës. Sipas policisë, ky person dyshohet se në bashkëpunim me persona të tjerë në kohë dhe vende të ndryshme ka trafikuar në drejtim të Kosovës lëndë narkotike të llojeve të ndryshme. Në banesën e tij policia gjeti në cilësinë e provës materiale sasi lëndë narkotike prej 3.6 kg dyshuar e llojit kokainë dhe 0.5 kg e dyshuar heroinë.